Bismillah. Kërësisht të bëjtë video për sqaru vlezën të mi muslimon që të rinë tjetë se asë kom menë më mërë politikë sot e motë inshallah. Më kanë thonë që Lulë Bashë kryetari Partisë Demokratike më ka cilësu socialistë dhe nuk më vjenë mirë fare me mi humë gjithë të sakrifisa gjithë jetën temë për për dënë. Vëdhëm se më përshryzu teras për fushat ashi, me jë dhe din vetë, por se normalisht zë një du në folën pas për vetë dhe vetë. U ka dhesh me folë për para me gjithë për dës vjetër, jem më pasjem socialistu, duke i morë me rralë, se në rëgjiju, ishë kryetar i Partisë Demokratike, e një tharë, ishë kryetarën e Partisë Demokratike, Refik Rrugën, ishë kryetarën e Bashkisë, Halit Shamatën, ishë ministri mërëndshëm, dhe pyte mirë Halit, se e mamen, me gjithë kujtim arifin për të gardin e vetë, kur na iku sa fetë gjullali që në lonë qapës dhe kolit, që dhe prishim horët dhe vlonës, që dhe përdonojshin gratë, gavaj, e dhe vritëshin dhe prejnin, kush i metë e dy? Me rëziku jetë dhe me rëziku kokën. Socialisti e bëmë. Përmerimin të më ka dash me pytë për parën. Edhe të takun që gjetë në kra. Më sërisi bufët dhe. Pa të thotë mirë. Se kur të ka pruat ditë ke babi ke mu, ke lokali, du të ka pas me sëkaru edhe që e i lokali, ka netë 30 ditë hapë për qumët e bëtësë. Je me shpenzimet e mija, je me kratë e mija. Por se ishte rreziku gjithë kohëngje, që të gjëbëshin qunët, vishin gjithë notën, rrishin në ty. Dhe ka dharë zotës i ka gjithë nëse gjohë, kejë sa ka një dhe duke mu. Unë kam bo shumë të ebër sakrifisa për pëtëm, por nuk e shof të udhës me folë të shimë e këte video. Kryesisht e kam për vlezit e mi, që të rinë tjetë, se qimi në uzi, ose ta hire si njohi disa, dhe ta din mirë këto, që më qënë socialist mu, dhe këto dy mbi emre i kam se gjaj babës tem, ka qenë arrestu me bombën ambasadës ruse, dhe i dënu me përshkatim, pastaj, nuk e disa vite burë ka bombën që e sinqert, i dhëndi agent e Jugoslavë për gru, dhe e majtë gjithë e të kontrol. Dhe gjithë fisi e onë, ta hirt, u shpërndan, dy vlezën shkun në Durrës, mbi emre Fusha, një tjetër Gorja, në Tiron, tjetëri po në Tiron që qenë burg, dy medhen në Kavaj, një në Boni Jonuzi gjyshim, tjetëri Madi Tahiri. Dhe këto e në pasoja që unë se si e më rritë në shpitene, do isha me si sukte, e si kom jetu unë gjithë demokratët e vjetër, njofin mirë. Dhe të shqitu me sjeru kërësisë si ka qenë këtë problemi. Pa të shqim që nuk jem kërënarë më për të që kom bërë. Si besimtar që jem, zodhin falë, se du të kisha bo sabër, por se s'ka lidhe fare me punë politike. Ka lidhe që normalisht dje në odhe e që në odhe këtë gjami e dje në hoxha, njëni pa logikshëm që do që të këtë tjenej. Hyni plagosi disa vetë në mazë, dhe normalisht në djekë se ne i frekentojmë vetë gjamiët, me gjithë familje tonë, në djekë si për vete. Dhe në kujtojtë dhe ajo e Zelandës rej, që se arrojmë do të kuar, se si u vranë, matrë dhe vlezë tonë e fmi tonë atje në përgjamia, dhe ajo mërzitnia ditë, dje ishte mrena. Dhe ku shofte të mistrezin, që dilë mes rrugës, i zirë rrugën, ta them dhe me emërëm, se e kam pa ditë do të, po nuk flasim, se e ka qirë për fushatë, mirë gjosi, që s'ka asi flokë të zimën, ko ka gjithë bardha për thinjëve. Dhe kishtë të tomën e vetë, logarizmë i vetë e ca vjeqë mund tjetë. 7 dhe ca vjeqë, me shamin kokë, dhe duke ikë pa dushim për me sheriftarë kërëp të vetë, dalin dy horra dy, ty bosit forë se prakë fushatë e në botë suba, pa e ditë buzët e lami kjumësh, se që bohat në për kjutetë, pa e njoftë njerëzit. Dhe vetëm thjesht që i kom folë, habë rrugë nuk e shef që ke e nonë dy me shamin, dhe këto tipët që habën ke sjetët, e shtërmën buzët, e shtërmën vetët, kjo është problemi më shë që si kom dërru një herë do të kurëtë.
Me gjithë dhe vje keqë për tomën ati se nona është nonë, si për plakën teme që në ajo shkret ka vujtë në ajo, po, nëllë. Dhe zë njëherë tjetë më boni Allah për shqecimet që më të thonjë, po të rini pa më rakë me rinë Allah, se qimi në nuzi i ka amarua dhe punët të ngarnatë me pëtëdën, gjithë jetën, po me parti politike më për mujën gjithë i sojësat, gjithë i sojë, dhe zë, gjithë i sojë. Së më intereso fare, asë dhe partije. Kujtohen për një poplin, i herën 4 vjetë kër kanë halë, edhe pazarajt e misit e grushit, e ortaksit, i bën gjithë me një tjetër. U kujtohet që i më vënesë të i bën, e kujtohet e punë 20 vjetë, për s'kam që bëjë. Ma bënë e Allah dhe njëra.